Të dashur miq, mirë se erdhët në hapsirën tonë për ushtrim dhe relaksim. Emri im është Ivana dhe sot dua t'ju pyes nëse ndonjëherë krahasoheni me të tjerët. A mendoni ndonjëherë se nuk jeni të mirë sa duhet si të tjerët, se të tjerët janë më të mirë në diçka, se dikush ka marrë 5 në shqip dhe ju keni marrë 4? Ndonjëri ka PlayStation-in e ri dhe ju nuk e keni? A ju bën kjo të ndiheni se nuk keni sa duhet? Unë jam këtu që them se të gjithë kemi gjithçka që na duhet tashmë. Ajo që nuk e kemi marrë notë të mirë, vetëm do duhet të përpiqemi më shumë. Që nuk kemi PlayStation-in e ri, do të thotë që duhet të shoqërohemi me shokun që e ka dhe të luajmë të gjithë së bashku. Dhe këtë ndjenjë të mjaftueshmërisë duhet ta përhapim tek të gjithë. Të e japim të tjerve dhe ta marim e ta kemi në vete. Unë gjithmonë dua t'i hulumtoj këto ndjenja në përmjet ushtrimeve. Prandaj, sot do të jap një detyrë. Do të mësojmë një rutinë të shkurtër dhe do t'a ushtrojmë, do t'a përsërisim disa herë. Le të jetë 4 herë. 1. Të mbaj mendë. Shkojnë duart lartë dhe i plasim. 1. 2, 3, 4. Pastaj do t'i hapim dhe do të fillojmë t'i lëvizim, t'i kryqësojmë duart dhe këmbët. 3 dhe 4 herë. Dhe pastaj do të ngrem duart, do t'i lëshojmë në tokë, do të kërcejmë një herë mbrapa, pastaj përpara, do të ngrihemi lart dhe do të ulim duart, do të kërcejmë mbrapa, do të kërcejmë përpara, do të ngrihemi lart që të fillojmë nga e para. E ani fëmi, bëhuni gati për këtë sfidën tonë. Grini duart lart. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Dhe tani do të kthehemi. 1, 2, 3 dhe 4. Edhe një herë ta përsërisim. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Shkojmë për para. Kërcem mbrapa. 1, 2, lart. 3, 4. Dhe fundit, lart. Do të ulemi, do të kërcem një herë. Do të kërcem dy herë për para dhe prapa. Dhe lart do të kthehemi. Rahja e zemrës përshpejtohet. Fëri duart në zemër. Merë frym. Nxirë frym. Qetësoje zemrën dhe merë frym e mbushë me atë ndjenjë të së mjaftueshmes. Mjafton për sot. Sikur të kemi mbaruar punë, sikur të kemi ushtruar, më mirë apo më keqë se të tjerët, s'ka rëndësi. Me rëndësi është se zemra jonë është këtu. Dua tani të dashur miq, të mendoni për këtë ditë. Çfarë keni bërë të suksesshme sot? Cilat detyra shtëpie? Sa keni ndihmuar nënën? Nëse keni rregulluar dhomën? Dhe bëni një kokë, një listë të gjithë çkaje të suksesshme që keni bërë dhe do të shihni se është shumë. Se është mjaftueshëm. Unë krenohem shumë me ju. Faleminderit çok. Për gjithë shka që bëni, e gjithë kjo i nevojitet kësaj bote.